Vrapimi kuaj dhe është një tradit që po vazhdon në komunën e Dragashit, më saktësisht në treve në Opojës. Kjo tradit po vazhdohet edhe nga familja Jakupi nga fshati Bresan. Pas një pauze nga pas lufta e deri me tani, ata janë rikthyer në këtë sport me kalin e quajtur Kasirgo. Për më shumë do na tregoj vet pronari, zotëri Mersad Jakupi. Kali, si shpeshini, është i racës angleze, galloper, i ardhur nga Novi Pazari. Në rrëth kalit, ma shumë që se ju interesohen, unë e kom që ndoshta ma shumë se 6 muaj. Ka pas një garë këtu në vend, atje në Medon të Opojës, ku në atë garë ka zënë vendin e dytë. Nuk kam pritë edhe atën se ka qeni pa pregaditur sa duhet, kurse tash mendoj se nuk ka pregaditje sa duhet prapë se koha moti o këtu në vendin tonë ka qenë shumë i dobet edhe s'ku mund të nëzjarë për shdo dit. Për atë arsye edhe i ka stërvitjet mongi, po mendoj se edhe me këta do të marim pjesë e të shofim se qka do të ndohë. Ndryshimi i klimës dhe shumë aspekte tjera ndikojnë tek kali, sa ishte e vështirë që Kasirgo të adaptohet? Thëm drejtën, natë e kemi trashëgimi, kali shpetu dhe adaptuo me neve, po pak me vendin, se nga si jemi detare pak ma e lartë se ku ka qenë kali më parë, ku rritë. U adaptuo gradualisht, sidomos që tash gjatë stërviteve, e ka marrë vetën shumë mirë, edhe me neve, edhe me njerëzit, po edhe me kalorësin i cili e ka stërvit gjatë kësaj kohë. Çfarë prisni nga kjo garë për dallim nga gara e vitit të kaluar, e cila një herit ishte edhe gara e parë për Kasirgon? Kasirgon në atë gara rriti i dyti. Çfarë mendoni, në garën e dytë, ato të arrijë Kasirgo ta përfundojë atë i pari? Është më shumë për arsye se edhe u adaptua me vendin, jo pse ka stërvitje ma shumë, se koha s'kem jaftue, po kali u adaptua dhe jemi kujdes pak ma shumë se gjithë duhet për kalin. Po të thëmë drejten që tash është edhe konkurenca pak ma e madhe. Na dhëtë jemi pjesë mars, dëshira është për me zonë vendin e parë, po qysh do që t'jete, sporti është sport, ma i miri letë fitoj. Qëfar i bënd të besoni se kali juaj do të zërë vendin e parë në këtë garë? Ka fuqi jashtëzakonshme, i mungojnë përgatitjet, po kali është i shnosh, me të gjitha tiparet cilat i takojnë një kalit sportit, me përmasat që i takojnë një kalit sportit, edhe mendoj se ka është i shnosh për të gjitha gjonave për momentet, por atë arsye mendoj se edhe mund të fitoj. Familja Jakupi u rikthye pas një pauze të gjatë në sportin e kuajve. Para do e vazhdojnë ata këtë sport? Thëmë drejtën 10 vitet pas lufte, kemi pauzue, s'kemi pas kalë të merakut, kurse tash e ku marrë këtë kalin, me gjithse është pak maj madhë se kuaj tjerë cilit i kemi pas, dhe si racë është i pasër të galoper, kurse ata kanë qenë racë kombinuat, kanë pasë edhe gjak të racës arabe. Prindit, babgjyshi, stërgjyshit, baba jem, gjithmonë kanë pasë kalë të sportit, kalë për qefi. Kurse edhe na mendojmë se do të trashigojmë, sa do të zgjate, ata nuk e di, qofim i shala zgjate. Sa duhet të jeni përkushtuar për të ruajtur një kalë, po ashtu edhe ndikon në anën ekonomike dhe ashtu edhe? Duhet të kesh përkushtim, pasi edhe që është kalë i garave, andaj duhet të kesh përkushtim për këto. E kushtush me sigurisht se është, nuk është edhe sa, po të paktën duhet t'ja plotësosh kushtet e tija, ushqimin, cilësor, të mirësh me to, mas shumë ti të merë kohën. Se në që se nuk kje ko të mirësh me ta,
në stërvitje, në ushqim, andaj atëherë nuk mund tjetë edhe kal i garave, po mu shtamajsh vetëm për dëshirë, për qefi. Ju si pronar, a keni vrejtur ndryshimet të kalib nga që nga gara e pare në nëntorit e vitit e kaluar dhe rime tani? Po sigurisht se ka ndryshime, se për kujdesja ma e madhe në ushqim, edhe jemi për kujdes edhe për stërvitit, për arsye se ka qenë një qunë nga Shqipëria, me provoj shumë vjeqare. E, gjatë stërvitjeve, u kujdes edhe ai, si kur kishte qenë kali i ti. Unë jam i knaqëm me atë qunin për arsye se ja ka ndryshue gjitha gjonat e kalit, mos thonë, po ja ka ndryshue edhe mendimet e kalit. Edhe gjatë kësaj kohë, një muaj e gjysë sa ka qenë, ka ndryshime për çdo ditë në stërvitje, më duket mua se është më fizikisht për çdo ditë më mirë.